Ma nu, nu, dibe ce-a kabu t'i zem dorsëm për mu. Ka lash ka gju, ba, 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 ba. A ki pa lua me lua? Zahere ko ka rense dhe mu gjithë ditën që i këni mu ka këru. Rënë thëmë se Kosova ishtë tukë e bekur. Me gjitha të? Më shumë së sakte. Për arsi se endra, vullneti, dëshira dhe përshuria e nostalgia për vendin tuaj është gjithmonë. Për vendin të endra. Kosova tukë e bekur. Aja, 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 aja. Hape dhe ma shumë, hape! O të tërra! Aja të qeli punora, hej të bërë! Aja, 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 aja. Hej, njerë, si kjo është tipi që ju thash? Tip, ajni mirë, ajni shnash. Qështë e ki babën e nonën e? Mirë, mirë, falë. Ka ishtë me thesve birë. Se mund të ndihet vetëm, por nuk e njeri. Se të shojnë vetëm mure. Zamër umunova me hitë e zamëra jote. Po ish plët, valohi së në rinë kom se lovna. A në zera? Po lam ka kamo. A në zera? Lam, e zera. Se kur është tine? Po ma herë. Kallët mjën bil, radhët e kallët.